Autoriteti komptar i ushimit ka blokua një sasi të konsideruashme pi alkolike që po tentohet të fute në Shqipëri për mes së kalimit kufitar të hanit të hotit. Specialistët AKU ndaluan 11.6 ton birë për shkak se afati i skadencës së produktit ishte afër datës së deklaruar në etiket dhe në dokumentacionin shoqërues. Nga kontrolli fizik i ngarkesës së produktit birr, nga ana e trupës inspektuese në pikën doganore të Hanit të Hotit, u konstatua se ky produkt me origjinë nga Estoni, Meksiko, eksportuar nga Malizi, nuk respektonte urdhrin e ministrit numër 250 datë 29 i shtatit 2011 ku ndalohen importet e produkteve në prag skadence. Në këto kushte a ke unë daloj hyrin e nga kesës në sasi 11.6 tonë në teritorin e Shqipëris dhe bërë të mundur këthimin e saj në vëndin e originës. Autoriteti Komtarë Ushimit veçenarisht në këtë periud të temperaturave të larta e shtimit të volumit të trektis në kuadrë të sezonit turistik deklaron se ka shtuar vëmëndin e kontroleve edhe në pikat kufitare me fokusin të eks subjektet që sjellin produktet e importura duke neglizhuar apo shkelu regullat e siguris ushqimore. Pavarësisht këtu e aksioneve, Produkte të pasigurta vjojnë të shritë në vendin tonë duke rezikuar zdo ditë jetën e qytetarve shqiptar.